Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në kanalin e 3 të Radio Televizionit të Kosovës. Kryesia e Kuvendit të Kosovës është mbledhur për të shqyrtuar kërkesën për mbajtjen e seancës së jashtëzakonshme. Mbledhja është thirrur nga Lidhja Demokratike e Kosovës për votimin e projektligjeve që kanë të bëjnë me fondin IPA. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Memli Krasniqi, tha se ka qenë pikërisht LDK-ja që ka pamundësuar votimin dhe ratifikimin e tyre, duke bojkotuar seancat. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka pritur në takim një delegacion nga Këshilli Evropian për marrëdhënie me jashtë, kryesuar nga Robert Kuper. Haradinaj ka vlerësuar angazhimin dhe punën e Robert Kuperit në dizajnimin dhe udhëheqjen e dialogut teknik ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, në kohën sa ishte angazhuar në pozita të larta të institucioneve të Bashkimit Evropian. Kryeministri Haradinaj ka theksuar se roli i Këshillit Evropian për marrëdhënie me jashtë është i rëndësishëm në gjetjen e zgjidhjeve më të mira për marrëveshjen përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Nga ana tjetër, Robert Kuper vlerësoi të arriturat në Kosovë duke shprehur përkushtimin e tij për t'i ofruar Kosovës mbështetje në rrugën e saj evropiane. Nuk ka asnjë shtet që mund ta bllokojë Kosovën në krijimin e ushtrisë së saj. Kështu është shprehur analisti Janus Bugajski. Ai në një intervistë për emisionin Aktual në Radio Televizionin e Kosovës tha se Kosova ka një kushtetutë që duhet i përmbahet. Sipas tij, për krijimin e ushtrisë së Kosovës, kushtetuta nuk mund të anashkalohet. Ta ju e keni një kushtetutë të cilës duhet të përmbaheni, nëse do në tjeni një demokraci kushtetuese. Kushtetuta nuk mund të anashkalohet, e njëjta është edhe me këtë çështje e ndarjes. Ka procedura që duhet të respektohen për të qenë të pranueshme. Do të bëhet ndryshimi kushtetues sa i përket çështjes së Serbisë dhe të tranzicionit, por siç e thash, duhet të jetë proces hap pas hapi. Edhe serbët në këtë shtet duhet ta kuptojnë se krijimi i ushtrisë së Kosovës nuk bëhet kundër tyre. Kjo ushtri ndihmon edhe për mbrojtjen e tyre. Ata do të jenë pjesë e strukturës, pjesë e kësaj ushtrie. Në këto qaste, para Pallatit të Drejtësisë në Prishtinë është duke u mbajtur protesta organizuar me kërkesën e vetme liri për çlirimtarët e cila ju kushtohet të akuzuarve në rastin Drenica. Do të lidhemi tani drejt për së drejti me pamjet nga protesta para Pallatit të Rinisë. Atje është kolegja Ardita Sulejmani bashkë me kameramanin Artan Krasniqi, të cilët do të përcjellin nga afër këtë proteste e cila është thirrur nga Këshilli Organizativ, siç është thënë, në mbrojtje të çlirimtarëve të akuzuarve në rastin e grupit Drenica. Këto janë pamjet që po ndiqnin nga protesta e cila po mbahet para Pallatit të Drejtësisë. Me siguri se për pak sekonda të pranishmëve do të drejtohen organizatorët e protestës edhe me gjasë edhe të pranishmit e tjerë të cilët kanë paralajmëruar prezencën e tyre në këtë protestë, e cila është thënë se do të jetë paqësorë dhe kërkesë të vetme do të ketë lirimin e Sulejman Selimit, Jahir Demaku dhe të akuzuarve të tjerë në rastin Drenica. Ja tek po shohim përgatitjet e fundit që janë duke u bërë për fillimin e kësaj proteste. Kërkojmë lirimin e menjëhershëm të gjeneral Sulejman Selimit, kolonel Jahir Demakut dhe gjithë grupin e Drenicës që përmbahet pa drejtësisht në përbuqje, pa asnjë bazë ligjore. Andaj kërkojmë nga gjithë Këshillët Gjyqësor të Kosovës, krye prokurori i shtetit, që të marrin masat e menjëhershëm, të lirojnë çlirimtarët, mos të marrin bërë pa kur farë drejte, pa kur farë vendimi ose ligji ligjor. Fjalën e ka avokati i Sulejman Selimit dhe i grupit Drenicës, Tom Goshi. Tom,
Tani ma dhije që Sulejman Selimi, por edhe Jahir Demaku janë duke u mbajtur për vëtej për se 5 vite dhe para burgim, apo si që tuhet me vujtje të denimit me argjykime inexistente, për shkak se këta fillimisht janë denuar në njërë krejsisht të kundërligjshëm, pas një provë kredibile dhe vetëm për të plotësuar dëshirën e dikuj, dhe ky dikush ka qenë kryesori, gjyqtari i Euleksit, i cili ka përzgjedhur dashnorën e vetë që të ketë në panelin e ti, për të gjykuar Sulejman Selimin si komandant i shtabit përgjithshëm të UÇK-s, pastaj të gjithë komandantët dhe ushtarët e UÇK-s, dhe ai ka deklaruar hartas për të cilat kemi prova se një gjykimi i tillë do ta lehtësoj Serbinë faktikisht në bisedime politike me Kosovën dhe Serbia do të ketë përfitime prej kësaj. Pas të gjitha ankesave që ne i kemi bërë, Gjykata Supreme e Kosovës e ka anulluar krejtësisht qysh më 19 qershor të këtij viti, aktgjykimin kundër Sulejman Selimit, Jahir Demakut dhe të tjerëve dhe ka urdhruar që rasti të kthehet në rigjykim dhe rivendosje për shkak se paneli gjyqësor ka qenë krejtësisht i formuar në mënyrë të kundërligjshëm dhe kanë qenë që të gjithë gjithë gjyqtarë të Euleksit. Pashtu edhe sa i përket rastit Drenica 2, aktgjykimi është anulluar në fillim të muajit qershor të këtij viti dhe i kemi dy rastet e anulluara, por Sulejman Selimi si komandant i shtabit përgjithshëm dhe Jahir Demaku ende mbahen në mënyrë krejtësisht të kundërligjshëm, jo të drejtë, në kundërshtim me ligjet e Kosovës, në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës, në kundërshtim me të gjitha normat ndërkombëtare për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, mbahen në kundërshtim me të gjitha normat pozitive të Kosovës, në paraburgim respektivisht vujtje të dënimit pa kurfarë vendimi gjyqësor. Për me qenë unë maj thjeshtë, ju njoftoj se vendime gjyqësore nuk ka dhe duhet të dini se ata parashpallin se aktgjykimeve janë mbrojtur në liri. Unë besoj që ne avokati kemi kryer detyrat e tona duke ju drejtuar institucioneve të Republikës Kosovës për të cilat meritat më të mëdha performimin e tyre i ka ushtria qendrimtare e Kosovës dhe personat të caktuar nuk janë duke mbajtur Sulejman Selimin dhe Jahir Demakun në paraburgim për arsye ligjore, për arsye politike të cilat ata vetë i di. Askund në botën e civilizuar nuk ndodh që një person të mbahet në paraburgim apo në vujtje të dënimit pa kurfar vendimi gjyqësor dhe unë po ju garantoj që vendim gjyqësor nuk ka. Ne nuk kemi pas as një prononcim prej nxjerrjes së vendimeve për lirimin e tyre, as nga asnjë institucion shtetëror, as nga gjykata, as nga prokuroria, se për çfarë arsye janë duke u mbajtur. Rasti i tyre është ndarë në dy pjesë, për ta ditur ju. Pjesa e rastit të Drenica 1 është në gjykatën themelore në Mitrovic, dhe gjyqtari kompetent, gjyqtari që ka marrë lëndën, ai ka nxjerrë një vendim të quajtur që e ka dërguar në burgun e Dubravës, mirë po nuk janë duke liruar asnjëri prej tyre, për shkak se edhe Gjykata Supreme e ka vendimin e anulluar nga gjykata kushtetuese, por nuk janë duke vendosur. Ne kemi paraqitur me dhjetra urgjenca, kërkesa për lirimin e General Sulejman Selimit, por deri me tani nuk ka kurfar rezultati pozitiv dhe kjo është shkelje të drejtave themelore të njeriut, shkelje të drejtave të qlirimtarve, të ushtarve, dhe tani ma kjo protest është organizuar nga bashkëshqiptar të tyre për të shprehur mbledhjen dhe për të kërkuar drejtësi për Sulejman Selimin, Jahir Demakun dhe të gjithë ata që janë në përburgjet Kosovës, ish pjestar të UÇK-s në mënyrë të padrejtë. Falënderoj shumë. Ju paj me dije gjithë prokurorëve, kryeprokurorëve, sepse General Sulejman Selimi nuk ka qenë vetëm një general, por General Selimi ka qenë një ndër themelues të UÇK-s, General Sulejman Selimi ka qenë themelues i trupa mbrojtëse të Kosovës, General Selimi ka qenë themelues i temele të ushtrisë të Kosovës, forcës të sigurisë të Kosovës. I bëm thirrje që sa më parë të morën vendim dhe të lirojnë General Sulejman Selimin, Kolonel Jahir Demakun dhe gjithë bashkëqytetarët e tyre që mbahen padrejtisht pa kur farë vendimi ligjor në përburgje. Po ashtu, ju bëjmë e dhije se në kësaj herë jena dorë të organizumë vetëm pak, për shkak mi tregu më lefin tonë, nuk kena mujtë me pa organizim të mirë fillë, sepse po të dalim e herën tjetër, do të dalim dhe do t'i blokojmë të gjitha institucionet e Kosovës. Ju bëjmë e dhije, herë o tjera, po presum shumë vendim shpejtë që i mërni, për ndryshe, do dalim në protest ndryshe. Fjale në rastit, tani e ka kryetari i shoqata, familjev dëshmore, zotri Gjavit Jashari. Të nderuar
veteran të ushtrisë shkenimtare të Kosovës, invalid, nderuara familjet e dëshmorëve, komandant lavdesmesh të ushtrisë shkenimtare të Kosovës, të respektuar pranishëm. U tha që kjo protest është simbolike, por kërkesa është e qartë. Mos në marrin këtë protest, këtë reagim tonin që sot pikrisht të bojnë para institucionit e drejtsis, se po protestojmë kundër drejtsis. Ne po protestojmë pikrisht për drejtsi që në emër të saj pa drejtsisht mbahen në burg General Sulejman Selimi dhe bashkëluftarët e tij. Të gjithë e dinë, edhe institucionet, edhe ne që jemi prezent këtu, se përtarë deri të liria është dashtë sakrificë, është dashtë luftë. Dhe sot, të manë pa drejtësisht të krisht ata që dje u vëqen luftën, ata të cilët dje ishin gjendje që të sakrifikojnë dhe jetën e tyre për qenë të lirë, ne mendoj se për të gjithë që sot janë në institucionet e Republikës së Kosovës, është turp i madh. I dim gjithë padrejtësisë që ju bërë luftës së shenjtë dhe drejt ushtrisë shkrimtare të Kosovës pas përfundimit të saj, nga gjithë ata edhe ndërkombëtar që kanë ardhur në emër të drejtësisë dhe kanë bërë vazhdimisht padrejtësi. Mendoj se sot është koha, me qenë se institucionet e Republikës së Kosovës jenë kriju pas luftës së lavdeshme dhe pas lirisë që e sëllën pikrisht generalet dhe pjestaret e luftës së ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Andaj, kërkesa e jonë është që të ndërpritet gjithë kjo pa drejtësi që po ju bëhet atyre dhe ata të lirohen me njëherë, të jenë të lirë në këtë pjesë të dhejtë që dhanë gjithë shka që ne t'jemi t'lirë. Ta gëzojnë lirinë dhe këto institucione kanë obligim pa dalim përgjithsisht të Republikës dhe Kosovës t'i mbrojnë dhe t'u japin vendin meritor gjithë atyre që kontribuun për t'orë deri këto. Sepse lirinë pe gëzojnë gjithë. Pe gëzojnë edhe ata të cilët nuk kanë dhonë edhe nuk kanë bërë asgjë dhe për kundra zi edhe sot tendencat e tyre të vazhdueshme janë për të njëllosur luftën e drejtë dhe të shajtë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Krenar me gjithë ata që kontribuun për tortë deri këtu, krenar me gjithë stafin udhëhecës, General Sulejman Selimin dhe varësit e tij. Lavdi luftës drejtë dhe të shajtë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, liri për gjithë ata që mbohen pa drejtësisht sot dhe mund. Protesta në lim do të vazhdoj nese nuk merrni masa që ma shpeta për lirimin e General Sulejman Selimit, Kolonel Jahir Demokët dhe gjithë bashkëluftëtarëve tyre që përmohen patrejtësisht e përburgje. Ju faleminderit gjithë për pjesë morje, për protestën tjetër ju informoj me ku. Gjithat mirë. Kjo pra të ndëruar shikues, ishte protesta e cila është organizuar tek Pallati i Drejtësisë në Prishtinë. Pamjet që po ndiqni momentalisht janë nga vazhdimi i transmetimit të drejtë për drejtë të kësaj proteste. Dëgjuam fjalimet e organizatorve, ai i cili ka megafonin në dorë është Arton Hoti, është organizatori kësaj proteste bashkë
me njerës të tjerë të cilët vinë nga radhët e UÇK-s. Protesta ka motën për liri, për çlirimtarët që bëhet fjalë për të akuzuarit në rastin Drenica, Suleiman Selimi, njeriu që po shihet në njërin nga fotografitë që po mbajnë në dorë protestuesit, dhe Jair Demaku, i cili po ashtu është i akuzuar tjetër në këtë protest, i pranishëm është edhe avokati i Suleiman Selimit, Tom Gashi, po ashtu pam edhe drejtues të organizatave të dalë nga lufta, Gjavit Jashari ishte ai i cili mori fjalën dhe që e cilësoj si turp tër atë që pëndodh me të akuzuarit në rastin Drenica dhe të tjerët. I pranishëm është dhe Samil Ushtaku, ish komandant i zonës e Drenicës. Tani do ndjekim deklaratën e ti dhe do të rikthehemi pastaj në studio për të vazhduar me komentimin e kësaj proteste dhe rastit Drenica. Me mua në studio do të jetë avokati i Jahir Demaku. Ndjekim deklaratën e Samil Ushtakut, vijimin e protestës, rikthehemi pas pak. Vërtet kjo ngjarje që po ndodh tash në zemrën e Suleiman Selimit është tepër e rëndë, edhe asnjë pjesëtar në UÇK-s nuk ka probleme me drejtësi. Problemi më i madh në Kosovë dhe në pjesëtarët e ushtrisë të Kosovës është pa drejtësi. Kështu që edhe kërkesa ju, edhe gjithë kërkesa ju është vetëm që respektohet mjetet ligjore e ta dhe avokati më herët. Kështu që besoj që Suleiman Selimi nuk është i burgosur, nuk është i kinë nga punë realisht. Uroj që kjo drejtësi dhe mërë të e afjohë në fundë. Dhe Suleiman Selimi të tjerohet të kajet familës vetë, me gjithë dhe shamirë dhe krivani, i cili ka shumë nevoj dhe dhe kështu. Pandeshë. UÇK, liri i bashkëtarë! UÇK, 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 kjo është deklarata ish komandantit të zonës operative të Drenicës Samil Ushtaku, i cili po ashtu ishte pjesë e të akuzuarve në grupin e Drenicës. Pra të ndëruar shikues, në transmetim të drejtë për drejtë në kanalin e tretë të RTK-s kemi parë protestën e cila ishte organizuar në kërkim të lirisë Samil Ushtakut dhe të Jahir Demakut që janë të burgosurit e vetëm aktualisht nga të akuzuarit e rastit Drenica. Si që thash edhe pak më parë, për të vazhduar diskutimet për këtë proces gjyqësor, për protestën e cila duket se sapo ka përfunduar pasi që protestuesit me gjasë janë duke u shpërndarë në mënyrë të qetë, ashtu edhe siç ishte thirrur kjo protestë, mirë po për të vazhduar diskutimin për të rrjedhën e gjykimit në rastin e të akuzuarve tek grupi Drenica. Me mua në studio është Mexhit Syla, avokat i Jahir Demakut, i cili po ashtu si stash është duke u mbajtur në borg në kuadër të gjykimeve për rastin Drenica. Zotë Syla, faleminderit që jeni këtu dhe natyrisht që do të flasim për të rrjedhën e procesit gjyqësor ndaj të akuzuarve, me theks të veçanë ndaj atij që ju e mbroni. Kemi parë, kemi përcjellur në vazhdimësi që kur ka nisur ky rast, gjitha proceset gjyqësore, vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese për të rikthyer edhe një herë këtë gjykim me arsyetimin se ka shkelje, duket që ka hapur një mësi të re. Si komentohet protesta e sotme dhe ku momentalisht është rasti të cilin ju jeni avokat? Faleminderit për ftesën. Unë do të përpiqem që gjatë këti debati të jap disa sqarime për opinionin që nuk jam prezentuar në masë të duhur për të njoftuar më sakt opinioni, se sa për mes një proteste apo për mes një shkrimi gazetare shkurt se po mbahen para burgim, sepse kemi të bojmë një rast që nuk mat menën historinë e gjyqësisë Kosovës. Në fakt, mbajtjet njerëzën para burgim pa arsye kemi të shpeshta. Por rasti si kur ky, me mbajt dy persona në para burgim, pa vendim gjykate, kjo është një nonsens i llojit vetë që po thamë prapë, për rallë herë ndodhën praktikën gjyqësore. Sa i përket protestës, nuk është e jemi a fort me i komentua dhe nuk du me ulëshua në komente, po me gjithat e duhet them se nuk e di është forma ma e mirë dhe duhur në këtë moment për me ju ndihmu e diçka komandantin Samil Ushtaku dhe zotit Jahir Demaku që po ashtu ka qenë komandantin i brigade shumë. Suleiman Selimi.
Syleman Selimin, falë dhe Jahir Demaku. Me gjithate, nëse më pytni a ka arsye për me protestuar, ka arsye dhe po tishte protesta shumë më masovike, arsye ka dhe ka pas arsye prej filimit, kur ka fillu ky proces gjysor, ashtu si edhe në shumë proceset gjysore, ku për fatimin të keqat mirë, kom qenë pjesë marrëse në rolin e avokatit, duke filluar nga viti 2001 me grupin e Lapit, e matutje deri tash në fond grupin e Dremicës. Kur thonë arsyet, janë të natyrave të ndryshme, po ekskluzivisht dhe kanë të bojnë me shkelit dispozita të procedurës penale. Që i kemi parashtruar në gjitha fazat e procedurës. Tani, lejoni avokat, do të vazhdojmë pa tjetër këtë sqarim shumë të nevojshëm, natyrisht, si që thate ju për këtë rast, por më njoftojnë nga regjia se në lidhe të drejtë për drejtë kemi gazetarën tonë e cila ndodhët tek Palati i Drejtësisë ku pëmbahet protesta. Ardita Sulejmani, kolega jonë është tek Palati i Drejtësisë për ndjekur protestën, tani do të keth një bised me bashkëshortën e Sulejman Selimit e cila ishte pjesë e kësaj proteste. Ndjekim dhe rikëthemi pastaj në studio. Ardita, apo në dëgjan? Po, Arton. Kalojmë linjën të kjo për zhvilluar këtë bisedë dhe ju ndjekim drejt për së drejti nga studio e RTK-s. Alo, studio? Ardita, në dëgjan? Po, tani ju dëgjoj më mirë, Arton. Atër vazhdoni bisedën me mësafirën tuaj. Po, ne gjindemi këtu para objektit Palatit të Drejtësisë, bashkëluftetarët e komandantit Sulejman Selimi dhe një numëri qytetarëve, sa po janë shpërndarë të qetë nga protesta që kanë pasur, me motën kërkohet lirimi generalit Sulejman Selimi, kolonelit Jahir Demaku dhe grupit tjetër të Drenicës. Për të marë, kënë këtu në intervistë të drejtë për drejtë, kam tëftuar bashkëshortën e komandantit Sulejman Selimi, zonjën Kimete Selimi. Zonja Kimete, mirë dita dhe mirë se erdhe. Si e vlerësoni tërë këtë proces? Tash më kanë kaluar gati 5 vite kur bashkëshortuaj, ku bashkëshortuaj të ruaj dënimin për krime lufte. Në shumë që 5 vite jem të përbalë me padrejtësit, njona pas tjetërës. Tash bëshka arritë kulmi padrejtësive, ma që 3 mu jemi pezull kam banë. Pe krejt procesit, pe krejt asoj që kemi përjetu, mi të punien mastroni, sidomës këta 3 muj, është shumë të kalu një periud shumë e ranë për fëmi, për familjen krejt. Më falim ndëroj për më bështetjen gjithë qytetarëve që ga ndalë, drejtësi këtu po shijet që veç nuk ka, po shijet që pa drejtësisht veç ashtë marë Sulejman Selimi, kur kanë fillu bisedimet me Serbi, këtë ka qenë qëllimi që opinioni më orientu ka grupi Drenica edhe mos më orientu nga gjona që pëndodhe në damë të Kosovës. Tash edhe po presim që mu mbyll kapitulli me Serbi edhe s'po shpresojmë njëherë mu liru edhe pse dëshira shumë e madhe edhe drejtësia është në favor tonin, po shiet që është politik edhe po besojmë që kështu ka me ndodhë. Dhe thëtë 4 muaj kur është vendosur që lënda të shkojnë në rëgjykim dhe po vazhdo në prapë të mandantë të selimit të qëmërë. Që 3 muaj është 2 muaj pas një bazë ligjore. Nuk e di janë të ju shkelë gjitha drejtat. Si ati, si gjdo shlirimtaris njëti i pymë, kur është njëtë komandantin e vetë që është në burë 2 muaj pa drejtësisht. Ju sigurisht që e keni takuar, si pëndijet komandante Selimi, si e shëja i këtë situatë? Aj, nuk di mua në ku, aj është i forë si gjithere. Kjo ka që një ndime mua dhe për njëve si familja, se aj mua në ku asë një që 5 vite, edhe pse ka pas probleme shëndetsore, po qëndroni forë, Syla, si gjithere. Faleminderit shumë, Zoj, për intervistën. Faleminderit edhe ju, gjithashtë. Atëherë këtu pranë meje ishte bashkëshortja e komandantit Sulejman Selimi dhe vajza e ti, të cilat kanë marë pjesë në protestën e organizuar nga bashkëluftetarët e komandantit Sulejman Selimi për të kërkuar lirimin e ti. Ndërkaqë si pas akta kuzës, si pas verdiktit final të gjykatës, e cila ishte shpalur në Mitrovic, komandantit Selimi është akuzuar për rajen e një personi në zonën e, në dëmë thonë shtëpinë në Likovc, që thuhet se e ka rrahur derisa i pastron të dyshemen. Kjo është akuza me të cilën a i po vazhdo të qëndroj tashmë e 5 vite në Burg. Linja për ju në studio, Arton.
Shumë falenderit për këtë paraqitje dhe këtë bisedë. Ardita, ju urojmë punë të mbarë. Do të rikthehemi të nderuar shikues në studio për të vazhduar bisedën me avokatin e Jahir Demakut, me gjithë Syla, i cili është këtu me mua në studio. Zotri Syla, dëgjuam tash nga kjo bisedë dhe vetë bashkëshortën e komandantit Suleiman Selimi, ata kanë pritur që të mos zgjatë ka shumë këtë proces. Që ishte duke sfiguar se si rodhi puna dhe si erdhi deri këtu. Po shqetësimi zojës, dhe jo vetëm i saj, por i familjes ma të gjanë, edhe të zotit Suleiman Selimi, edhe të familjes Demaku, o shumë i madhë, dhe o shqetësim me drejt, me arsye, dhe jo vetëm që janë dënuë pa drejt, në munges të provëve, pas një vlerësimit një anshën provëve, bëjnë një degresion të vogël, janë dënuën bazë dëshmit vetëm një dëshmitari i cili është në zonë edhe njëra ndryshme duke gnyë, tani mbanën para burg për kundër vendimeve cilave du të referohen tash. Tani jemi në situatën se me 7 qershorë, gjykata kushtetuese e ka aprovu kërkesën për vlerësimin e kushtetueshmërisë së akt gjykimit gjykatës supreme, me të cilin na janë refuzuar ankesat kundër akt vendimeve paraprake. Dhe në mënyrë shprehimore ka thonë, miratohet kërkesa, vlerësohet se ka pas shkelje kushtetuesës edhe drejtave garantuara me konventën 96 konventës evropiane për drejtat e njeriu, këto një gjykim drejtëve të anshëm, nga se trupi gjykues ka qenë i përbam në kundërshtim me ligjin që ka rregulluar çështë. Obligohet gjykata supreme që të veproj si pas të i vendimit gjykatës kushtetuese, edhe pa i thonë heq, dhjetë... A ka ndë një afat për caktuar kohur? Meni herë, thotë. Meni herë, thotë. Ndërkohë që kanë kaluar 3 muaj. Kanë kaluar 3 muaj dhe për fatë kesh nuk është vepruar. Por se ku marë akgjykimin e gjykatës kushtetuese, kam shkue në gjykatën supreme dhe kam bisedu me kryetarin e gjykatës më punin. Këtë që po apostrofoj. Po kjo është realitet dhe unë e mo ka marrë në situatë që nuk di dhe që ka të bëjë dhe si të veprojnë këtë rrasë, bashkë me kolegu në të mgashë. Edhe kom njoftuar, kemi marrë këte vëlla neve nuk në ka rrëndë. Okej, do t'ju vjene dhe kam informatë që ju ka shkuar gjykimi gjykatës kushtetuese. Dhe ashtë të tre muaj duke në tjenë të gjatë për të arritur. Gjykata supreme është dashtë që të caktoj me një reseancë dhe të vendosë si pas rekomandimeve gjykatës kushtetuese. Jo me gjykuar asin në tërsi, po nëse ka me diçka e posaqërisht vendosë lidhur me masën e mbajtës në burg apo në para burg të Zotit Suleiman Selimi dhe Zotit Jahir Demak. Deri me sot, kje qashtje nuk ka ndohë për fatkeq. Cili është arsytimi që e marrët nga gjykata supreme? Do të shiqojmë, jemi të analizue, nuk e kemi analizua, ndë jemi të analizua. Po që ka ndohë ndërkohë, e njëta gjykat, duke vendosë si pas kërkesës të avokatit Zotit Suleiman Selimi, për mbrojtjet një shmeris që ka ushtrua kundër akt gjykimit gjykatës të apelit dhe gjykatës themelore, e aprovon kërkesën për mbrojtjet një shmeris dhe gjykatës supreme me akt gjykimit me numër datës 15/7/2016, vendos e aprovon ankesën edhe urdon që qashtja përsëri të rishikohet. Gjallet e shumë të tregojnë së është rasti gjatë. Ju rasti gjatë, rasti mështjas të nësi disa parashtresa shumë se shto gjykime, për nëryshe rasti është me dosje tëra është rasti, i lutër. Në ndërkot e sa, dhe shtë me ta posedoni, e keni ta. Që ku akam, të pa tjetër, gjykata supreme përveç të i rash thotë, aprovohet pjesërisht, si e mirë bazuar në pjesën që ka të bëjnë me pretendimet që kanë të bëjnë me përbërën e trupi gjykuës të gjykatës themelore, dërsa lënda e kthehet gjykatës themelore të Mitrovicës në rigjykim. Dhe matutje dhe një pasus shumë shpejt po e lexoj, se është me rëndësi për me u njoftu opinioni,
Për këtë arsye në pikën 98 të gjykimit gjykata supreme, njëjta gjykata, gjykata supreme, thotë. Dhe duke u bazuar në nenin 438, paragrafin shumica antarëve të kolegjit vendosën që t'i anullojnë në tërësi vendimet e gjykatave të mëparshme. Vendimi i gjykatës themelore të Mitrovicës, vendimi i gjykatës të apelit, edhe vendimi i gjykatës supreme me cilën është refuzuar kërkesa. Ky është vendimi i fundit i gjykatës supreme. Gjykatës supreme. Gjithsesi, gjykimi i gjykatës supreme PA, gjykimet e gjykatës i numëruan tash të gjitha, duke ja kthyer lëndën për të rigjykuar për të gjykuar nga një trup i përbërë në përputhje me legjislacionin relevant nga gjykata themelore në Mitrovicë. Kurdo? I cilës datë është? Data është 11 qershor 2018 e mandatëm, ndërsa ne kemi pranuar me 14/6 edhe ky që 3 muaj e tepër kanë kaluar. Domethënë është e njëjta gjykatë periudhë kur ka ardhur vendimi i gjykatës kushtetuese. Është interesant që ushin përputhje. Mbrana 2-3 dite i kemi marrë të dyja gjykime. Dhe për kundër kësaj... E pse kjo hezitim, zotri Syla, gjykatës supreme, nëse këtë vendim e ka sjellë në të njëjtën kohë me vendimin e gjykatës kushtetuese? Une nuk po di si me arsyetue. Po thëm kom tentuar me kontaktu me kryetarin e gjykatës supreme. Pas ti rasti, i kemi një mori shkresa që ja kemi dërzuar. Edhe gjykatës supreme, kryetari gjykatës. Edhe kemi kërkuar interpretim juridik të obligueshëm si të veprohet në këtë situatë. Edhe ju kemi drejtuar këshillit gjyqësor, edhe ju kemi drejtuar kryetarit gjykatës së Mitrovicës. Gjitha instanca përveç politikës edhe avokatit popullit, që të ndërmarin çdo kush codhat kompetencave të veta atë që është e mundur për mu eliminuar kjo padrejtësi e madhe që është ka ndodhur. Për fat keq, deri sot nuk ka ndodhur asgjë. Më shton para disa dite nga kryetari gjykatës supreme se kemi një dilemë si të veprojmë me qenë të pas parasysh faktin se gjykata kushtetuese e ka trajtu vetëm një rast. Unë e deshta ma parë me boni përshim pak të historiatit për me qenë ma i qartë, se ky rast të trajtu si drenica 1 dhe drenica 2. Êshtë darë për shkak numërit në dy grupe. Êshtë datë thjesht për me bo kinë se po bojmë punë ma shumë, se nuk ka pas arsye për numëri, se numëri ku kanë mujtë me qenë 10 vetë në drenicën 2, kanë mujtë me qenë edhe 15 vetë në drenicën 1, nuk ka pas asë një problem. Ashtë ma te për kur Syla e të gjithë akuzumve, gjithë gjykimit, ka qenë për te ima se korekt. Nuk ka pas asë një problem, asë një incident, nuk ka pas arsye, kjo ka qenë thjesht, e kemi kundërshtuar, po ka vendosë që ashtu gjykatë. E tash, para burgu, ju ka caktuar zotit Sulejman Selimi edhe zotit Jahir Demaku për shkak se janë dënuar ma te për se 5 vite. Këte parashef kodi i procedurës penale. Tani, kur i kemi të anulluar me gjitha këto gjykimet para prake, me cilat ju ka caktuar, për arsye për shkak cilat ju ka caktuar para burgimi, nuk ka asë një bazë ligjore, asë një arsye juridike që ma tutjet mbanën para burgimi. Unë nuk di pse. Kemi shkuar në gjykatën themelore në Mitrovicë, kemi biseduar me kryetarin e saj gjykatën, në fillim ka thonë mu nuk më ka lënda, ma vonë ka kërkuar skjerim për gjykatës supreme dhe për këshillit gjyqësor të Kosovës, si të veprojnë që ka të bojnë. Ndërkohë, lënda ju ka nda gjyqtarit të asaj gjykate për me vendos dhe pune e parë që i ka bo gjykaci e ka lëshu një njoftin me cilën në njofton edhe neve edhe burgun për me qenë ma autentik edhe ma korrekt ku e gjeshtu për një moment edhe ku e lezoj shumë shpejt lukë. Kryetarin e ruër, Mikola Përbashkë. Êshtë edhe kryetarin e gjykatës themelore në Mitrovicë. Kur da? Fjala po për gjykatën themelore në Mitrovicë. Dhe të thotë në pasusin e fundit, masë i përshkurë, shkurtim ishtë historiatin. Me qenësët e akuzurit Sulejman Selimi dhe Erde Maku, gjindër në vujtjet e dënimit, në qendrë korektuose në Dubravë, po ju njoftoj se duke u bazuar në gjykimin e gjykatës supreme të Kosovës për me LKZ 223 për 17 të datës 11/6 gjykimit cilë të ju referova pak më për para, nuk do të vazhdoj, do më në majtjen në para burg, dhe ndërpritët ekzekutimi denimit vetëm për këtë rast. E tash.
kjo është janë kundërthënëse këto. Kjo shkresë i shkon drejtorisë burgut dhe neve si avokat mbrojtës. Drejtoria burgut me drejt kërkon për shkak që ti pasuesi vetëm për këtë rast. A në fakt të kemi të bëjmë një rast. Sa akgjykimi i gjykatës apelit, i cili është anuluar me akgjykimin e gjykatës supreme dhe gjykatës kushtetuese, i ka përfshirë dhe ju ka shqiptuar dënime unike edhe për rastin Drenica 1 edhe për rastin Drenica 2. Kështu që nuk kemi të bëjmë me dy raste, kemi të bëjmë me një rast dhe nuk ka asnjë arsye për më majtë matutin para burgit. E cili është qëllimi sipas jush? Shiqo, nuk jam i prirur asnjëherë për më spekuluar. Unë kom thonë shpesh që gjykimi i grupit Drenica, po jo vetëm i grupit Drenica, po i gjitha grupeve tjera, dhe i Lapit, dhe i Kaçanikut, dhe i Nerodimit, dhe i tjetër e tjetëri, kanë qenë në kohë të keqe, po posaçërisht ky, si kur ajo vajza që i kishë ardhë koha për ju kishë da vadja për me shku të burë, kishë probleme shëndetësori, dhe i ke nonë sojnë non, edhe në vend keqë, edhe në kohë të keqë. Edhe këtu, unë për denimin, kom thonë se është në pyeti që po duhet nuk bo di qka lidhë me liberalizim vizat për me imbush do kriterje kënë se po zbatojt ligjit dhe po veprot si mas ligjit në Kosovë. Klienti juaj dhe tërta akuzuarët janë kurban të kësaj punë? Unë dyshoj, kam drejtë dhe dyshoj plotësisht që po ashmate për kure dhe sot, kjo pa drejtësi është ka vazhdon anë mas edhe matë vrasht edhe ma në njërë ma flagrante ndaj tyre. E vizitoni klientin tua e shpesh? Unë nuk e vizitoj shpesh kohëve të funit, jam në kontakt me familjarët e ti vazhdimisht, jam në kontakt me telefon me te, normal është shumë i shqicum, ja i rdemaku ashtu si Syleman Selimi, janë shumë dinitoz, janë vedishëm për situatën në cilën po kalon Kosovë, po tani nuk po munën nësë një mënyrë me arsyetue pozitën dhe situatën në cilën janë vazhdimisht kërkojnë prej neve si avokat mbrojtë ndihmë dhe skjarime. Nuk kemi që ka të bojmë tjetër, nuk përnalëshot një vendim njërë që me vazhdo ma tutje me apeluhe. Gjukata Supreme është dashtë caktoj një seancë në këtë rast. Nëse kemi parasysh, Zdrysyla, faktin që Gjukata Kushtetuese është institucioni me i lartë i ligjvënjes në Kosovë. Dhe një vendim i Gjukata Kushtetuese thotë që rastit të rikthehet në rigjukim. Si mund të ndodhë që Gjukata Supreme, nivel me i ultë, të mos e respektoj një vendim të tjilë, por të arsytohet se për tre muaj nuk ka arritur të aketë dokumentin ose akt vendimin e gjukatës kushtetuese. Unë do të them se nuk ka asë një justifikim. Për me qenë ma korrekt ndaj opinionit, unë shkurtimisht prapë po i referohem vendimit gjukatës kushtetuese, ku shprehimisht thuhet. Vetëm mundësoj e një që të aketë kamera në pamit dhe duke i më mirë nështë. Ta deklaroj kërkesën të pranushme, kërkesën tonë si avokat për shqyrtimin e meritës. Të konstatoj se ka pasur shkeljet e neni 31 e drejta për gjykim të drejt dhe të panshëm të kushtetutës dhe paragrafit 1 të neni 6 e drejta për një proces të regull të konventës evropiane për të drejta të njeriu. Mon shkelje, ato që thashma për para, edhe e një drejte që është e garantume me kushtetutë dhe me konvendat evropiane në një gjasht për drejta të njeriu. Ta shpalë të pavlefshëm a gjykimin e gjykatës supreme KZPML nr. 322 suje për 2016 datës 19 korrik 2017. Shumë i qartë vendimi, pse mund të ndodhë nga praktika, nga përvoja juaj, pse mund të ndodhë? Për shkak një neglijenset pa parë gjykatës supreme në ratë parë, por në masë konsiderushme të një gjykatës dhe me leore në Mitrovicë. Pa më varsisht një oftimit të dhe të referova pak ma parë. Gjukata dhe me leore në Mitrovicë ka qene dëtyruar. Spa ku formalisht të caktoj një seon, dhe nëse nuk i thret gjithë të akuzumit, spa ku të në thret një avokat dhe mbrojt dhe të akuzumit që jenë të umajtë në burzotin Syleman Selimi dhe Erde Maku, që jenë duke umajtë... Bazuar në vendimin e gjukatës. Edhe prokurorin, edhe të diskutojmë, edhe të vendosët për këtë qashti. Të mundësot mbrohen në liri, mos ju kufizohet e drejt elementare, ashtu si ka ndohet dheri me tani në njërët kundërlishme, edhe më ndej kur të kryohen kushtet, ta të saktukimin edhe ta merën shqyrtimet vendosë për shteri. A u interesuat të gjykata kushtetuese nëse i ka dërguar apo jo vendimin? Po, gjykata kushtetuese nuk ka pse të interesohet se në njërë... Ju si avokat mbrojtës? Nuk kam informat, se s'kam pas arsye për mu informu kur sot.
ta urdhëroi gjykatën supreme që në pajtim me nenin 63.5 rregullorës punës të njoftoi gjykatën brenda 6 muajve nga publikimi i këtij aktgjykimi në lidhje me masat e ndërmarra për të mbetet fuqimisht angazhuar në këtë çështje në pritje të pajtueshmërisë me këtu. Edhe s'ka arsye gjykata supreme as kërkush edhe nuk ka thonë asnjëherë që po e konstatojnë, që po kontestojnë aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Po thjesht kemi të bëjmë me një mosguxim për ta trajtuar rastin, edhe për t'ju mundësuar me dalë me mbrojtën liri e ma vonë të shohim çka do të ndodhë. A dyshoni që ka ndërhyrje politike? Unë diçka ka. Diçka ka, ndërhyrje politike. Sepse e keni thënë në deklarimet tuaja të mëhershme edhe kolegu juaj Tom Gashi që mbron Sulejman Selimin. Tom është pak më i prirur për këto gjëra me udhirën politike. Jo, e keni thënë në kuptimin që dikujt po i konvenon që ata të mbeten në burg. Patjetër dikujt po i konvenon. Kush është ai nuk mund ta më di. Por mua është shqetësuese që instituti i presidentit të Kosovës, kryetari i qeverisë të Kosovës, kryetari i parlamentit, ministri i drejtësisë, Këshilli gjyqësor mos kërkojnë informata dhe të njoftohen sakt lidhur me rastin. Po nuk është marrë edhe neve si avokat mbrojtës, bashkë me kryetarën e gjykatës, më në thirë dikush e më thonë, hej, hajde të shqyqojmë këtë punë. Respekt gjdo qytetari, po të matëm para burgën këtë njërë, një komandanti për gjithë shumë i ushtrisë tirimtare të Kosovës, një komandanti një brigade, mendoj së është e pa presedan, dhe është shumë shqetësuese për gjdo qytetarë të Kosovës për sigurin juridike të cilën e kemi në Kosovë për moment. Cilat janë hapat që mund të ndërmeni tash? Po thoni vazhdimisht që s'keni çfarë të bëni sepse është një vendim i institucionit më të lartë të drejtësisë në vend. Por çfarë mund të bëni? A do t'i drejtoheni ndoshta gjykatës supreme për shpejtimin e kësaj lënde edhe me shkrim zyrtarisht apo do t'i drejtoheni institucioneve të tjera të shtetit që të bëjnë diçka në këtë aspekt? Po ju lodhi pak me këto shkresa, por po ju referohen shumë shkurt. Kjo shkresë e mban datën 14.9.2018, jo, kjo është jetër, faljute. E mban datën që është protokolue me 12.7.2018, i drejtohet kryetarit gjykatës supreme. Kërkesë për përshpejtimin e procedurës dhe veprimit konform akt gjykimit gjykatës kushtetuese. Kemi shkresa tira, Nikola Kabashiqit, prap kryetari Gjykatës Supreme, Gjykatës Supreme prap me kërkesë për interpretim domosdoshëm juridik, thosht një panel apo një gjyqtar që vendos kur ka dilema edhe jep një interpretim, jep një mendim si të veprohet në këtë situata, deri me tani asë një përgjegje nuk e kemi marrë. Krejt instancat e mushme i kemi shfrytzue, ju kemi shkrue ato që ka jenë parapame me ligje dhe me kushtetutë. A është kjo arsye që ndoshta thatë në fillim se protesta si kjo e sot mi është dashur në bëhen edhe më herët për shkak të padrejtësive? Saj për këtë protesta, unë e thashë që kom pas fatin të jem pjesëmarrës të këtyre proceseve gjyqësore prej fillimit. Fatkeqësisht asë njëherë protestat nuk kanë qenë asë serioze, asë nuk kanë qenë me kohë, gjdo herë kanë qenë vënume, me një formalitet, sa më thonë, përbojnë një protest, të fillu prej grupit lapit e matutje, për kunder faktis të në fillim, ushtria shlirimtare është trajtua si organizatë kriminale. Edhe në gjdo kur në këtë akuzë është tonë si pjestarë një organizatë kriminale. Ne avokat kemi qenë ata që kemi mërim me hik pej akta akuzave edhe akgjykimeve gjyqtarve qoftë urmikut, po apo të uleksit, që kanë thonë si pjestarë i një organizatë, por në organizatë kriminale nuk e kanë quaj dikur si pjestari u QK-së. Ka qenë një rezik, e laj rezik, erdhën shprehje ma vonë, që njerëz me faj dhe pa faj, u maltretuan, u gjykuan, vujtën, disa vujtën dënime, disa u lirun. Unë nuk kam qare pa e thonë edhe një moment, se në këtë proces gjysor, jënë dënu 4 vlaznit demaku, 4 vlaznit demaku, 4 vlaznit demaj, për shkak kinëse e kanë rahë një person, cilin edhe njoni, edhe tjetëri e kanë pasë në distancë 50 metra për i shpije. Familjës cilit i kanë dihmu vazhdimisht para lufte, edhe gjatë luftës ju kanë gjinë, dhe kinëse një mujë ditë kanë shkuar prej
obrije në likos gjatë natës për me reshat personet dhe s'pas kanë bërë kur gjejqë. Nuk ka nevoj për ne koment matë madhë. Në njërë nga seansa gjysore, zëtëri Syla, e keni thënë që katër vlezër bashkën në darsë më në shkojnë? E kom thënë edhe që drojë prana saj, kjo është thënje traditën tonë shqiptare, që edhe nuk ka qene preferushme dhe jo kanë tërhik vretjen, mës me qilu qoftë në darsëm, qoftë një vend i kun katër vlezër dhe mundet me ndodhë gjithë shka. E le mo për shkojnë atën për rejë një person, asë për nga natyra, asë nga kalumja, asë para luftës, asë gjatë luftës, asë pas luftës, vlezërit Demaku nuk janë tipa që janë gashëm për me bodi shkativë. Ashma te për kur kemi të bojmë një dëshmitar, për cilën vetë vlavit i ka thonë se ka probleme shëndetit mendore. Kjo është konstatuar me diagnozë mjekësore. Për një person për cilën është vërtetuar se ka gënyrë njëra ndryshme dheri ta jo, fletë kunder u qykës, kunder komandantëve të qykës, a ka aplikuar për të një statusi i veteranit të qykës, e tira, për më smisë gjatë së është procesi gjatë. Provat e juaja si mbrojtje, nëse kemi parasysh faktin që nuk e kemi një vendim të gjykatës, për s'kemi një zbatim të ati vendimi nga instanca tjetën këtë rasë gjykatës supreme. A mund të thuat që ka ndështuar për balë dëshmive që i ka gjykata për këtë rast? Përshë që, absolut, ne kemi ofruar prova gjithë njonin nga kondveshtrimi jonë, ashtë kemi pasë. Për shemblë kemi ofruar provë për dëshmitarin që ka thonë se kinë se ja ka qelë derën kur është dalë prej vendit ku është mbajt, Hasan Hyseni. Ka ardha i njeri, ka dëshmo që në atë kohë ka qeni plagosu në rëmë, ka treguar plagë të trupë. Dhe moni në hudhën gjdo mënyrë, thonë ma shkurt, prokuroria nuk e ka përmbush detyrimin ligjorë që gjykatës të ofroj prova bindëse për ta persona se i kanë kryer veprat penale për cilat është akuzuar. Dhe është bindja ime e plot, që një gjykatë e drejtë, një gjykatë e panshme, që i bënë lirësimin e provave, konform dispozitave ligjore, nuk ka mund, nuk është dashtë dhe nuk do të duhe që t'i shpallë fajtorë për kundra ti të kërkoj falje për kretë këtë që e kanë përjetë. Si eshini që do t'jetë epilogu i tërkë sa e njari? Unë edhe ma tutje, pamvarsisht tyre paknaqësive dhe asaj që kom përjetuar këto procese gjyqësore, me gjitha te besoj se ma në fund edhe në këtë vend tonin do të ketë një sistem gjyqësor të mirë fill, se njerëzit do të gjykohen apo do të lirohen varsisht që ka thojnë prova, e jo në bazë të hamendje si kur ka ndodhe në rastin konkret. Tani si një knaqën me sistemin e drejtësisë? Absolut, ka edhe shumë për të bërë. Dhe jam shumë i befasuar kur kodheshti tanë, ata që jenë përgjecë për sistemin e drejtësisë, flasin e superlativ të ke funit, edhe vetë kjo situatë, vetë kjo rast, të regonë mas mirë kur kemi sistemin e drejtësisë. Falënderit shumë që ishit në studion e RTK-së, zotëri Syla, ka që kishim kohë për të elaboruar të gjitha ato që ju keni për thënë saj për këtë ti rast, ju falënderojmë shumë që ju përgjecë të tesës. Edhe një erit ju falënderit për ftesën, nuk e di sa kom rrimën në këtyre minutave, po e kom di obligim që me gjithate vim këtë studio dhe tja u prezentoj opinionit dhe qytetarëve të rëndon situatën me cilën jemi duke u përbalë dhe ne si avu ka të mbrojtë, po posa qërisht ata zotnit që jënë ka manë pa drejtësishtë në bërë. Shpeset kemi kohë dhe për rastet tjera, ju falenderojmë shumë zë prisim. Falenderit. Të ndërruar shikues të Radio Televizionit të Kosovës, kjo ishte biseda në studion e hapur të kanalit të tretë të RTK-s me avokatin Mexhit Syla, i cili është mbrojtës ligjor i Jahir Demakut, i akuzuar në rastin Drenica, ndër mesin e të akuzuarve të shumë të tjerësht edhe ish komandanti të MK Sulejman Selimi. Edhe protesta e cila ishte në transmitim të drejt për drejt, ka pasuruar edhe më shumë faktet për të biseduar për këtë temë. Ne ju falenderojmë shumë që qëndruat me ne, juftojmë tjeni dhe më tutje me program në RTK-s, në orën 13 vinë lajmet dhe pason skemat jetë programore. Shumë falenderit për vëmendjen dhe miru pafshim takime tjera.